Pjesa e parë në gjuhën teknike që ne e njohim mirë që drejtojmë, quhet pressing në ftesë. Si është kjo? Që do thotë pressing në ftesë. Në ftesë, në ftesë, domethënë. Çfarë bëri ftuar? Si çfarë thënë ftesë? Çekia e bëri këtë lloj pressingu. Dhe si e bëri Çekia? Për mua, Ajeti, Ismaili, Strakosha. Ma trago. Ma trago çfarë është kjo? Atëre, skuadra presonin të gjithë, dilnin ke krau majt, i lënin hapësirë skuadrës çeke për tu finalizuar në qendër. Qofta Ajeti, qoftë Ismaili, me të dy qendër sulmuesit e skuadrës çeke kanë qenë jashtëzakonisht kujdesshëm. Sidomos luftën në ajër. Kurse pjesa tjetër mes fushës, duke filluar nga Aslani, nga Ramadani, nga Laçi, jo, ka pasur problem në pjesën e vendosjes, sepse ata me një pas din jashtë pozicionit. Po shumë duhet mua kjo që më thoi taktikisht, ti mund ta lexosh shumë mirë ato. Si ishte ajo presion? Pressing në ftesë. Në ftesë, kjo është kjo, se kishim dëgjuar këtë. Po unë si tifoz, tani duhet bëj golin. Klaudia është mërzitur. Të themi për lojtarët që ishin më të mirë. Këta lojtarë dhe Porta kanë qenë lojtarët më të mirë për mendimin tim dje, sepse ruajtën rezultatin 0-0. Kurse pjesa me sfushës, edhe e sulmit... Përse më profe? Përse më profe? Përse më profe? Ti bëjmë analizë profesionale. Ka qenë 38-ën më që ekipi luan mirë sulm. Nuk kam brojzat mirë dhe... Patëm fatë që u tëmtua. Pse patëm fatë? Sepse dhe në ato momente nuk vinte topi. Nuk dilte topi fare. As në vertikalizim, as në mbi pozicion që i themi ne, Tuci lujti i jashtëzakonisht mirë, se mati në tonus të dy qendër sulmuese. Po s'ka bërë në furnizim, po çfarë do të thotë? Si, për çfarë lujti? Jo lozi mirë sepse të gjitha topat i kthente në mënyrë të sakta dhe dilnin mbi pozicionet pjesën e dytë. Profesor, më fal, një pyetje. Kurse pjesa e Bajramit, një pyetje. Një pyetje. Një pyetje. Ka planifikuar një pyetje. Një pyetje. Shpejt, vetëm me qithë që çuçiu dëmtua Hasanin që të bëjnë. Po pse më do presin dëmtohet lojtarin e tjerë çfarë bën? Jas për ndeshjen unë. Po për ndeshje po flasim. Për momentin ishte presioni shumë i madh. Ishte presion. Kurse pjesa e dytë, pjesa shpejt e shpejt se kemi të shoqërisë ndër na bashkë. Po tani e mbarove me 2 1 2 3 4 tani vetëm po flasim. Okej, mbarove, mbarove për ta përmbyllur. Për ta përmbyllur, zhupa. Pjesa e dytë. Pati hapësira shumë të mira që pati momente që e qarkulluam topin, u futëm ke loja jon, por na mungon finalizimi. Finalizimi do cilësi shumë të mirë dhe cilësi mendoj unë për këtë ndeshje duhet ishin bërë ndryshimet më shpejt. Qoftë Uzuni, qoftë Muçi. Po çu i bën gjithmonë. Po duhet ishin bërë më shpejt. Sepse bën gjithmonë. Sepse vjen një moment. Muçi 10 ndeshje është futur në minutë 85. Vjen një moment. Kjo duhet të ketë elementi teknik. Po, Gerta ke prioritet. Është një shikuese që nuk merr vesh fare nga futbolli. Pra, pyetje me ide. Merrnim topin në mbrojtje pra për dal edhe për tezo përpara për të sulmuar. Gerta kur bëhet pressing nuk ke kot marsh prima ti brenda. Kur ka lutur futboll. Pjesën e parë. Jo, jo, me që ne nuk e zgjidhim sulmin. Të lutem, pjesën e dytë. E merrte e çonte topin. Shkonin deri në mesfush dhe kthenin prap topin mbrapa. Do me thënë, ngrije i publiku se usulën që të shkoni për para po, pra. Dhe veç kur gjenim një top mbrapa. Po, mirë, si ma shpegon të këtë, Dani? Do të shpegoj që qoftë ky, më falë, Aslani, po, ky doli... Po, ishe presingu me ftesë. Po, Aslani. Po, ju më pjesa e dytë, më pjesa e dytë që të Adere, Aslani për një vendosje. Disi për të ju këtë. Po, për nuk të them të sepse po na preti sulmues, është ngjitur në vetë tani. Doli në role që do të futet, po të futet në emision. Dëgjoj, po thotë dy fjalë kisha. Nuk din ku ta çojnë topin.